Parafrimi i legjislacionit me Bashkimin Evropian është një nga detyrimet e Shqipërisë në aspiratën e saj për të qenë pjesë e familjes europiane dhe në kushtet kur kërkohet hapja e negociatave, kë proces merr një rëndësi të veçantë. Qeveria shqiptare ka ngritur një drejtori të posaçme për përshtatjen e legjislacionit shqiptar me atë të Unionit Evropian. Vetëm gjatë vitit 2015 janë përkthyer 7500 faqe të legjislacionit, ndërkohë që nga 2008 deri në 2015 u përkthyen 1600 faqe. Fatura financiare që është detyruar të paguajë ekzekutivi vetëm për gjatë 2015-s për këtë proces është 19.176.000 lekë. Në vitin 1993 Këshilli Evropian përcaktoi në përfundimet e tij ato që sot njihen si kriteret e Kopenhagenit. Një prej tyre është përputhshmëria me akis të Bashkimit Evropian. Ky është një kusht i panegocueshëm për antarësimin, që do të thotë se legjislacioni shqiptar duhet të harmonizohet me të drejtën e Bashkimit Evropian në tërësi, para se vendit i bashkangjitet BE-s. Ky proces është edhe një nga prioritetet e Ministrisë së Integrimit, që e ka përfshirë parafrimin e legjislacionit në planin kombëtar të integrimit. Parafrimi i legjislacionit shtrihet në pothuaj të gjitha fushat e të drejtës, si mbrojtja e konsumatorit, sistemi bankar, sigurimet, e drejta penale dhe e drejta mjedisore. Shqipëria ka 5 prioritete kyçe në përparimin e rrugtimit të saj drejt BE-s: krijimin e një administrante profesioniste dhe të depolitizuar, forcimin e pavarësisë së institucioneve të drejtësisë, luftën kundër korrupsionit, kundër krimit të organizuar dhe mbrojtjen e të drejtave të njeriut.